Si që dini, Limi është zgjedh kapiten i javës duke ja epur kështu 5 bileta e duke e bërë praktikisht kogja të pamundur me nxjerr nga shtëpia Limin deri në një moment të caktuar. Do të flasim pastaj për atë momentin kur t'i vje koha, por çka po du me fol me juve është një sen shumë i rëndësishëm. Përsheja e Limit. Do të thënë ju, o menaxher, o burrë, se na mytër, s'po na intereson, na intereson Bigu. Eh, po bashkë me Bigun ka të bëj. Natën e prajmit, pyetni, nëse se keni pa, pyetni vërdall, Alba ka shku në Klan Kosova për me hi natën e prajmit të parë, me hi në Big Brother me Porsche. Porsche s'ka qenë e parkuar te Klan Kosova dhe njëjta Porsche ka ardhë kur ka ardhë Limi. Shumë interesant është. E di që keni me thonë stresi e ka quë krejt i di këtu, por duheni me pas parasysh një san. Kur t'ju thon diçka, nuk kam nevojë absolute mi rrajt se kur gjos përfitoj piranës.